Fitore me Dinamon me rezultatin 3-1, ndeshje kjo për llogaritë të javës së 16 të Abisnet Superiore, mund të konsiderohet edhe nisja kthesës së Vllaznisë. 3 pikë mandaj bluve e ngjiti Vllaznin në vendin e 5 të klasifikimit, me vetëm 1 pikë larg Skënderbeut të vendit të 4, aty ku është edhe objektivi Kuqe Bluve. Megjithatë duhet thënë se dueli i luajtur në brendin e së dielës në stadiumin Loro Boriçi nuk nisi as pak mirë për Vllaznin, e cila pësoi gol që në minutën e 4, kur Denison kaloi në avantazh Dinamo Cityn, por forca e Vllaznisë qëndroi tek besimi për të përmbysur rezultatin. Fillimisht me Çobën që vendosi baraspeshën në minutën e 11 dhe më pas në 31-ën me autor Gruden. Vllaznia mbylli pjesën e parë në avantazh 2-1. Ndërkohë për të mbyllur krejt ndeshjen, mendoi kapiteni Bekim Balaj, i cili me golin e shënuar 4 minuta nga fillimi i pjesës së dytë, thelloi avantazhin e Vllaznisë me rezultatin 3-1, rezultat i cili qëndroi në fuqi deri në fund të takimit. Lojën ndoshta nuk e nisëm ashtu si duhet, shumë shpejt e morëm golin, por megjithatë shpejt u stabilizuam, dham golin e barazimit, golin e ditë. Edhe mendoj se si shkonte loja matudje, mendoj se u stabilizuam edhe e menaxhuam mirë lojën deri në fund. Na vjen keq për mënyrën se si u ndalëm, megjithatë kjo nuk e ul fitoren e Vllaznisë, sepse ishte e merituar, por mënyra se si i psuam golat, duhet ishim shumë më të kujdesshëm, sepse i dha më tepër iniciativën Vllaznisë në disa momente, duhet ishim më të kujdesshëm, edhe pse e dija që në goditje standarde skuadra e Vllaznisë është shumë e fortë. Sfida ardhshme ajo e javës së 17 e gjen Vllaznin në një transfer të vështirë për të përballur në kryeqytet me ekipin Bardhë Blu të Tiranës, përballë kjo që duhet edhe një test real për kthesën e vërtet të Vllaznisë.